Ndërtojmë një strategji dhe themi, ore, qiko, cilat do të ishte më idealja, cilat do të ishte më e mira për biznesin tim. Përshëndetje, unë jam Eri, specialist në fushën e biznesit, me fokus në konsulencë dhe coaching. Jo thequr nga një pasion i fortë për suksesin dhe rritjen financiare. Gjatë karierës time, si drejtori i përgjithshëm, kam shndruar vizionet, i kam shndruar në realitet, duke çuar disa kompani nga startup, nga zero, nga fillimi i tyre, i kam çuar në kulmet e tyre të suksesit, me xhiro mbi 1 milion euro, mbi 2 milion euro. Praktikat që promovoj janë totalisht të provuara nga përvoja ime personale. Nuk ofroj asnjë këshill të cilën nuk e kam zbatuar vetë më parë. Qëllimi im është të shpalos rrugën tënde drejt rritjes dhe zhvillimit financiar. Programi im është krijuar për të ndërtuar strategjinë ideale për biznesin tëm, duke marrë përsipër implementimin e saj në kohë rekord. Marrë mend? Pra, programi im është ndërtuar për të krijuar, për të skicuar strategjinë ideale për biznesin tënd. Dhe unë marrë përsipër implementimin e saj në kohë rekord. Pse marrë përsipër implementimin e saj në kohë rekord? Sepse dëgjoj shumë që më thonë, sikose këto janë lafe shumë bukura, sikose po kjo s'bëhet. Edhe ajo fjalia më e shpesh që unë dëgjoj është, se biznesi im funksionon ndryshe, se kjo nuk bëhet, se s'kam stafun, e këtë staf që kam nuk bëhet. No, unë them që kjo gjë, unë marrë përsipër implementimin në kohë rekord. Përmes programit tim, kam ndihmuar shumë të arrijnë suksese të mëdha. Për shembull, një punonjëse banke rriti shitjen e produkteve bankare nga 5.000 euro në 120.000 euro. Ne punuam bashkë dhe ajo nuk ndryshoi asgjë, as pozicionin e punës, as nuk bëri diçka tjetër. Thjesht, aty ku ishte, në atë pozicion pune që ishte, neve ndryshuam diçka tek skillsat e saj, tek aftësia e saj, tek përdorimi i databazës, tek mënyra se si komunikonte, tek mënyra se si mendonte, dhe neve arritëm në këtë rezultat. Një biznes shërbimi që rriti xhiron me 40% brenda 3 muajve. Ndoqëm të njëjtën strukturë. Formula ime është e thjeshtë dhe e drejtë për drejtë. Bashk neve ulemi dhe shkruajmë apo diskutojmë apo skicojmë strategjinë ideale për biznesin tënd. Me atë staf që ke, me ato burime që ke dhe me këto mundësi që ke. Ndërtojmë një strategji dhe themi, ore, çiko, cilat do të ishte më idealja, cilat do të ishte më e mira për biznesin tim. Por gjithmonë, kujdes, thelbi është me këto burime që ke. Jo, po të kishe një biznes tjetër, apo po të kishe një treg tjetër, apo po të, no. Me këto biznes që ke, cila është strategjia ideale për biznesin tënd. Pastaj, duke ndërtuar strategjinë ideale për biznesin tënd, neve diskutojmë e dyta implementimin e saj, duke siguruar një tranzicion të qetë dhe sistematik. E përcaktuam pikën A, pikën B, ku duam të shkojmë, cilat janë pengesat, çfarë na pengon, çfarë nuk ecën, çfarë duam të bëjmë. E dyta, implementojmë atë duke siguruar një tranzicion të qetë, po sistematik, që njerëzit mos të tmerrohen, mos të ketë drama, mos të ketë lënje nga puna, mos të ketë gjëra të mërzitshme për stafin apo për ekipin tënd apo për ty vetë. Dhe e treta, që në fillim kur neve bëm strategjinë e biznesit, neve monitorojmë disa që neve i themi milestone, pra disa pika ku kontrolli. Ku themi, e shiko ku po ecim me planin, ku jemi me planin. Pra, pika tretë, monitorojmë progresin si pas një skeduli të përcaktuar. Për shumë në disa kompani neve kemi njerë në muaj, apo në disa kompani njerë në dy javë. Dhe neve që në momentin e parë që kemi bërë strategjin e biznesit, pra që kur kemi bërë atë hartën, pika A në pikën B, që këtu, neve kemi thënë, do të amasim në këtë loj forme, do të amasim në këtë loj mënyre. Është e thënë që në qoftë se ti nuk e matë diçka, jo vetëm që është jersë zakonisht, po është gati e pamundur ta menaxhosh atë. Kështu që neve po themi që kur të ndërtojmë bashkë strategjinë ideale për biznesin tënd, do ta ndërtojmë në një lloj forme që të jetë matshme dhe lehtësisht e monitorueshme.
Sukseset që kanë dëmuar të arrinë të tjerët janë shumë më tepër se thjesht numra. Ata janë prova të transformimeve të mëdha. Ambicia ime është të ndihmoj ty të kalosh kufijt. Bashkë të ndërtojmë strategji fituese për biznesin tënd dhe ti të kalosh kufijt që as nuk e guxuar të përfituosh më parë. Në këtë udhtim drejt rritjes, ne do të jemi krah për krah dhe do të zhvillojmë potencialin tënd financiar për të ndërtuar një të ardhme të ndritur për biznesin tënd. Ftoj çdo individ apo sipërmarrës që dëshiron të marrë kontrollin e të ardhmes financiare. Të bëj veprimin e parë të transformimit. Çdo individ, çdo sipërmarrës, çdo biznesmen i cili dëshiron të marrë në kontroll të ardhmen financiare, le të bëj hapin e parë drejt transformimit. Le të ndërtojmë bashkë një rrugëtim ku çdo sfidë është një mundësi për rritje. Dhe çdo arritje shënon fillimin për një kapitull të ri. Më lejo të të udhëheq drejt suksesit që meriton. Së bashku do të ndërtojmë potencialin e vërtet të biznesit tënd. Faleminderit që më dëgjove. Unë jam Meri, koçi yt në biznes dhe jam këtu për të cilë ndryshimin që ti synon. Nëse kjo video të pëlqeu, abonohu në kanalin tim në YouTube për të marrë më tepër këshilla biznesit. Unë po kërkoj partner biznesi që bashkë të prodhojmë rezultate të bindshme financiare.